Mungesa e një vendi për tregtimin e produkteve bujqësore po penalizon banorët e Zadrimës në Lezhë, më shumë se gjysma e produkteve të tyre shkojnë dëm, pasi nuk kanë mundësi tregtimi. I vetmi vend ku zadrimorët qesin prodhime bujqësore janë në rrugën nacionale, e ky fakt shpeshheru ka vënë në rrezik edhe jetën. Është një ndër zonat me rendiment mjaft të lartë në bujqësi, por mungesa një tregu i penalizon ata. Në këto kushte, fermerët e Zadrimës janë të detyruar të tregtojnë produktet bujqësore në superstradës Lezhë-Shkodër, por që kjo nuk është zgjidhje efikase, pasi shpeshherë ata janë bërë edhe burim aksidentesh. Vetë fermerët tregojnë se kostoja që paguajnë është e lartë, pasi të gjitha i mbjellin me paratë të tyre dhe fitimi që nxjerrin është te jetë i ulët. Mendojmë që është vendore dhe është problem shqiptar për këtë arsye ne marrim. Po rruga sa na bie gjithsesi. Mirë është, çmimi është i mirë. Çmimi është i mirë. Kualiteti është i lirë, është vendor. Megjithatë, të shumtë janë persona që ndalen t'ju blejnë diçka, duke qenë se edhe prodhimet janë të gjitha bio. Nuk po tregtojmë bastan, pipen, produkte që nuk po shkojnë edhe shumë, po to na e ton rrugë, shohum. Lëvizja është e vogël faktikisht, edhe blejmë, edhe prodhojmë vetë, po nuk ka treg. Problemi është pasi grumullimi tregshitjet, ishte më kanë më mirë. Përsa ko tregu do të mungoj, prodhimet e firmave të Zadrimës në Lezhë do të vjojnë të kalben, ndërsa tregtarët do të mbeten duke shitur rrugëve prodhimet e tyre.